Tashmë kuvendi ka përpara dy opsione. Një, që të injoroj vendimin e gjykatës, që në fakt është fakt i kryer. Dhe dy, t'i jap autorizimin dhe në fakt nuk do bëhet gjë tjetër veçse të ligjëroj vendimin që është dhënë. Por ky ligjërim nuk zhbën pa rregullsitë për sa i përket arjes në këtë pikë. Sepse edhe zoti Ben Ahmetaj për këtë arsye nuk u arrestua, nuk u ndalua, sepse ishte pikërisht mbrojtja që kishte imuniteti. Dhe prandaj u kërkoi autorizimi, po ishte natkoj ishte larguar. A ka nevojë që ne ta ndryshojmë këtë? Për mendimin tim, imuniteti nuk mund të shërbej për njerëzit që t'i smangën drejtësisë. Dhe ne me këtë, nëse ne do të ligjërojmë këtë rregull, që është kushtetues sot dhe s'është puna se do ta ligjërojmë, nëse ne do ta lëmë në fuqi, praktikisht këtu gjithë zyrtarët e lartë kanë gjithë mundësitë e Zotit që t'ikën dhe këtu të gjykohen vetëm fukarët. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që një kuvend i cili mendon që është në përputhje me interesin publik, që i shërben publikut dhe jo interesave të veta, duhet që nesër të bëjë ndryshime kushtetuese, e vetëm ndryshim kushtetues që do isha dakord që të bëhej me urgjencë, jo të gjitha siç është bërë kushtetuta në diskutime në kafe, do ishte ky. Dhe për mua, le të shkojmë drejt një varianti ku s'ka më imunitet fare, edhe të gjykohen si gjithë njerëzit e tjerë.